në këtë aspekt? Nuk shumë e thonë që jam hermetike, po... A, mund drejtu tjetër ka me pyetë, se... Jo, Allah, më mërë vetë. Jo, nuk shumë e thonë që jam hermetike, po, sonë, besoj që jam njëri që shumë shpeshe të regoj për dishmërin, temë se që ka bëj, po, unë menoj që në momentin që kisha me dalë me dikon publikisht, është kur është gjithë shka serioze, është gjithë shka që është du të me konë, përshë ato s'ka një herë kur gjohë. E mu gjithë më thonjë, ki me konë, ka me konë shumë problem për ty, unë menoj që ka me konë për personi tjetër shumë a problem në këtë rast, si raport ndaj partnerit, se jo nuk është qa që leti me pas në shta partnerin në këtyr publike, është e leti në shta për njeve që e në mësu me menagju, edhe për mu nuk e shesi diqka të rëndësishme sa po jo, veç është pjesë e për diqme ristane. Nuk është që ti e mat apo tjep vështirësi apo për të shtyn për mirë në disa aspekte. Kërë që menoj edhe Larta në shta në këtë rast, nuk më i me thonë që në shta në fillimet e saj nuk e ka përjetu në shta rënë, se prej një jetë shumë të thjeshtë, shumë normale, që nuk mirët në shta kur kush me ty, për një moment keni vrëllë të komenteve, qofshi negative ose pozitive, se gjithmonë janë dy anë të medaljes, po besoj që nuk do të kemë problemet kësaj natyre. Nuk do të kemë. Nuk besoj.